Për shëndetje fëmi, sot tema në gjuhë është në kopshtin zoologjik. Nga tabela që ledzon zo, por edhe nga pamja që ka dhe mësusja, ju e kuptoni që bëhet fjalë për një kopsht plot me kafsh. Zo do të thot kafsh. Po të shfar do të arrim neve gjatë kësaj ore? Rezultatet e të, të nëzënit janë, shkruan disa fjali për kopshtin zoologjik. Shkruan pyetje për kopshtin zoologjik shkruan një një me kafsh si pas modelit të dhënë. Respekton regula drejt shkrimore gjatë të shkruarit. Hapi parë të të bëjmë një diskutim. Qëfar është një kopër zoologik? është një park i mafë, ku mbahet një numër shumë i mafë i lojve të kafshëve, që njerëzit të vindhet të shohin ato. Sot, në to. Sot, kopështet moderne zoologike në botë përbishen që kafshët të bëjnë një jetë të shëndetshme, ashtu si që në natyrë. Pra nuk i mbajnë kafshët në kafazet të ngusht, por i mbajnë në apsira të gjëra, ku imitojnë kushtet e tyre naturale në të cilat ato jetojnë. Edhe tirana ka një kopër zoologjik të vogël, por ka pak loje kafshësh, si për shumë mund të gjem luanin, apo Ariun, apo dhe disa loje të tjera. Por në bot, ka kopshte zoologjike me një numër shumë të madhë kafshësh. Hapi dytë të bëjmë një ustim imaginar në një kohë zoologjik. Tani ne nuk mund të dalim dhe të bëjmë një ustim të vërtet. Atëhere, në përmjet fotove dhe të regimit tim, të të bëjmë një ustim imaginar. Në tekst e gjemë në faqen 162. Atëhere, bëhë një gati, fëmi. Nisemi. Një dit, në zësit e klasës e dyt, vizituan kopështin zoologjik. Ata pan aty, kafështë të ndryshme, hariu, luani, shqiponja, miellma e të tjerë. Pankafshë jetojnë anëm ban botës, që vetëm në një kopër zoologjik mund të shohësh të gjithë së bashku. Për shembull, aty pa mariun polar, që në realitet jeton në polin e veriut, pinguinët, që jetojnë në polin e jugut, sa shumë loje kafshësh ja dhe gjerafat e Afrikës, elefantët që jetoj në Azi dhe në Afrikë, kafsh që i kemi parë vetëm në televizor, ose në përfilma, ose i kemi gjithur si personajet dhe fabulave, besoj u kujtohen. Ja dhe një luanesh që është ulur dhe po shikon dhe ajo njerëzi që i kanë ardhur të ta vizitojnë. Zebrat, pashme të voglin e tyre, pra kemi kafsh të egra, por edhe të buta. Disa mund të shikosh nga lark, disa nga afër, për shembull, luanët, tigrat, krokodilët, të të shikosh vetëm për të rrjetave, sepse ata janë të rrezikshëm edhe mund të të sulmojnë. Por disa si puna gjirafës që është e dashur dhe miqësore, mund t'i afrohesh madje t'i japësh dhe ushqim. Në një kopër zoologjik ose në një akuarium ti mund të shikosh edhe botën në nujore, për shumbu, peshka qenët, bas gjamave, lojët e ndryshme të peshve dhe të gjalesave të tira në nëjore, edhe fokat miqësore që afrojnë shumë njerëzve. Edhe botën në nëjore, i mrekulloj fëmijët, është vërtet e mrekullueshme. Mirë, këthemi nga ky kë uftimi bukur, që në lakajt shumë bresa, Besoj Gjatë vizitës, ju kanë lindur shumë pyetje. Atere, shkruani dy pyetje që do t'ja drejtoni punojësit të kopë shizologik. Ku ju do t'a pyesti? Qfar do të dish për mënyrën se si kujdesen ata për kafshët? Për ushqimet e preferuara të kafshëve të egra, cilat janë pra ushqimet e tyre të, të preferuara. Për sielin e kafshëve të egra. Kujdes, tham, pyetje. Pra në fund të një fjali e pyetëse, qëfar dhe të shenje do të përdorni? Pik pyetje, po. Pastaj, do të shkura një dy fjali, ku të shpresh me ndimin tënë për kopshtin zoologjik. Dhe më pas, në hapin e tret, ju do të shkura një një njarje me kafsh duke plotësuar fjalit. Mua më pëlqenjë, cilat loj kafsh është ju pëlqenjë juve në një kopër zoologjik? Kam shumë dëshirë të vizitoj cilin kopër zoologjik, për shumë që keni dëgjuar që në botë është shumë i bukur. Një ditë vendosa të bëja çfarë? Dhe jam i kënaqur për çfarë që pat aty në kopër, në këtë kopër zoologjik. Kujdes, të ndërtosh fjalë të bukura, ku të përdorosh fjalët e duhura, të shkruash saktë dhe bukur e pa gabime ato. Mund të bëni dhe vizatime dhe ë të shoqëroni me foto të ndryshme këto dëtyra dhe këto përshkrimet uajat. Punë të mbarë, fëmi!